Fogaçe me kumësht, shumë e sheshme, shumë e lehtë dhe shumë e shpejtë për të përgatitur. Për përgatitjen e kësaj recete, në një anë e thyem një vez, i ashtojmë pak krep dhe kumësht. Unë kam përdorur kumësht bilmete, e cila e bën fogaçen edhe më të sheshme dhe është prodhim vendor. I ashtojmë edhe miellin dhe pluhurin përpjekje e përzihem derisa të na formohet brume. Pasi që brume është formuar, e punojmë edhe me duar dhe e shtrim në formë të pitës. Pasi që pitën e kemi shtrir, marrim tepsin të cilës ja kemi vendosur litrën për pjekje dhe ja hedhim pitën në sipër. Sipër e lyem edhe me të kuqen e vezës dhe me pak vaj, e prejmë si pas dëshirës, i hedhim edhe fara susame dhe vendosim për pjekje. Ju bëft mirë juve nëse përgatitni.